u përfol shumë ideja e një kërcënimi ndaj jush. Në çfarë rrethanash ndodhi dhe çfarë ishte tamam? Do jeni, unë doa ta flasat, ndodhi që para shtëpisë duke shkuar në punë, gjeta një plumb, të cilën e paraqitam në institucionet shtetërore, ende nuk kam informat as që jam thirrur për këtë punë, po e konsideroj si punë të jo shumë të rëndësishme. Zotë Arabari, a është kandidimi juaj edhe një shtyse kryeministit Kosovës Kurti? Jo, ne kemi raportet shkëlqyeshme edhe me kryeministin Kurti edhe me kryeministin Rama, kemi konsiderat të jashtë zakonshme ndaj të dy kryeministrave shqiptar, ai është e vërtet që më ka inkuraju se është mirë që duket se jeni një figurë unifikuese. Po flisni për bisedën për takimin e Prishtinës apo dhe më herët? Edhe më herët, po më shumë në takimin e Prishtinës. 30 janarit. Po realisht edhe në takimin që e kishim së bashku zotri Rama, zotri Kurti edhe une në Shkup para dikundi nga fundi janarit. Ka një pretendim, sidomos nga ndërkombëtarët, sepse duhet të referoj ata, të cilët pretendojnë që ndërhyrja e Shqipërisë apo e Kosovës zyrtare, flas Shqipërisë dhe Kosovës zyrtare, mund të jetë problematike në Maqedoni, sepse mund t'i hapi rrugë ndërhyrjeve bullgare apo serbe në Maqedoninë e Veriut. A ka ndërhyrë më shumë sa duhet kryeministri Kurti në Maqedoninë e Veriut? Jo, mendoj se dëgjoni, Shqipëria zyrtare dhe Kosova zyrtare çdo herë kanë pas ndikim në politikë bërje në Maqedoni, po jo. Kosova zyrtare më shumë, sepse shqiptarët e Maqedonisë janë më të lidhur në mënyrë integrale me shqiptarët e Kosovës për arsye historike. Absolutisht, absolutisht pajtohem me ju, sepse ne kemi jetuar me një shtet. Kemi jetuar një shtet, ka një histori 100 vjeçare. Edhe në mentalitet është shumë më të afërt janë shqiptarët e Maqedonisë dhe të Kosovës, po edhe Shqipëria realisht ka pas ndikim, dëgjoni, zotri Rama ka facilituar në shumë raste ndërmjet partive politike shqiptare që e vlerësojnë shumë. Gjithmonë me kërkesën e ndërkombëtarëve. Mund se me kërkesën, po kanë ndihmuar në shumë procese dhe këtë të vlerësojmë dhe e çmojmë shumë. Gjithashtu edhe zotri Kurti është munduar që të faciliton, po edhe Kosova, edhe para zotri Kurtit, 2006-2008, zotri Hashim Thaçi, me eksponentët kryesor të PDK-s, kanë qenë shumë aktiv në zgjedhjet në Maqedoni, po edhe në 2020 zotri Kurti ishte aktiv në përkraje për Aliansë për Shqiptarë, sepse ne kemi bashkëpunim me vetë vendosjen, kështu që tash kur BDI-ja e shef se do ndodhë ndryshimi, tash alarmohet edhe të ndërkombëtarët, realisht zotri Kurti nuk është direkt i kyçur në zgjedhjet në Maqedoni, po jep një farë për kraje, kështu... Ka një seksion të vetë vendosje, zotri Kurti tentoj dhe në Shqipëri për mes... Në Maqedoni nuk ka, për momentin që flasim, një organizim të themeluar oficiali zyrtarisht. Normalisht ka përkras edhe të Edi Ramës edhe të zotri Kurtit në Maqedoni, të cilit i admirojnë si kryeministra dhe kjo nuk është as pak keq. Ju thatë që keni marrëdhënie shumë të mira me zotin Kurti, po me zotin Rama çfarë marrëdhënie? Absolutisht po. Unë kam raporte shkëlqyeshme dhe kemi pasur takime dhe kemi pasur biseda e me zotin Ramën. Tash nuk e di a është reciproke kjo, po besoj që është reciproke. Unë kam konsiderat të jashtëzakonshme për të dy kryeministrat shqiptar. Ndërkohë